Në 60 e fundit 4 fitore dhe 2 parasime për skuadrën e Teutës që sot pret Skënderbeun. Ju përshëndes, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Ligë Otovana në një ndeshje që besoj do të jetë e bukur dhe emocionant. Ka përshëndetur, ka nisur. Kallaku në portë është traversa. Vetëm ja trënditë drithëron zemrat Korçarëve, por topin e rrjet nuk shkon, shpëton ajo. Të gjitha të ndëkitit janë për Sherif Kallakun. Çfarë djathe. Super. Rustem Hoxha. Fantastik. Pasim për Vilën, i mrekullueshëm ky top. E lë prapa. Goditë Rubineba dhe Devimi mund ta çon në rrjet. Fantastik. Edhe Akulici, çfarë pritje? Çfarë pritje Edhe Akulici? Dhe shikori traversë dhe ka përthën vjen topi. Gjithta e thotë gjithka e regull, Rubin Ebaj mbantua të lartë për të festuar një gol. Por loja vazhdo. Dhe bitë gjitha vedos që shtarë. Këtë dhe fort. Ka një pritë dhe. Dhe. Pozicion e shtëndër. Në këtë ndjesë ishte që ndërmbrojtësi Rustem Hoxha. 27 në galorë. Eni Mami, bukur e i qëndër, por Aleksi rikuperon topi. Bukur i ka për ullë të dhe, qikoni, Lorenzo Villa, porta ishte vetëm e një njeri, portierin. Enea Kulici që shpëton edhe njerës këtë dërbeon e ti. Super finda jo e Rubin Ebajt, e Krasnichi. Nga vëndi për ullë të dhasë, topi mbetë në zonë, rëmuj. Shqiprim të ajibje, djatha fort, super. Stivi Frashri, i pari këtësërimi i vërtet në portën e dinë të 23 minutë dhe është në nërcine du. Super djata e Shqiprit të ajipin, këtë distanse madhe. Lorenzo Villa, Emiliano Villa, Lorenzo Villa, kombinimi, dhe shpëton mreku dhe shporta e Korçarëve. Nga e djata këtë top. Hebaj, Todorovski, prapa, Villa, goditë ndare, qojmë, Kallaku! Sherif Kallaku, po, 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 në rjetë është, më në fund, qiro e takti të rësakve, festot të uta. E 11 minut. Dhe gjithë bashkojnë me gëzimin e të rësakve. Dhe janë gjithë tek Emiliano Villa, edhe të rënjë Martin. Ka që pjafton të gjyqtari, nuk ndale të uta, tjetër rezultat pozitiv për ta. Tjetër fitore për skuadrën e Edi Martinit, ndale të dragohet i mërzitur, e vendosi për sëri këtë sfit, një super Sherif Kallaku, një deshe me të vërtet, mjaftë të mirë për Dusakët, dy traversa, rastet për qënuar. Në fund, vendosi Sherif Kallaku, që është deletaj në deshës për këtë sfit. Kjo ishte sfida mi që unë ju falenderoj për mendin, bashkë, mirë të gjofshim. Përshëndes mi të Supersport me këto pamje të drejtë për drejta nga Selman Stermasi, ku do të luhet mundësia e pare e Tiranës për të fituar titullin kampion, kur mbetën dhe 5 ndeshje për të luajtur për ball rivalve të drejtë për drejtë të skuadrës e Kukës, dhe një gjë e tillë ndodhë nëse Bardhe Blut fitoj me një e përsi prej 3 golash. Një sfida me topin e lutën nga qëndra nga lojtarët e Tiranës është me njëri Oxhallari që luan e qëndën të mbrojtjes. Ka punë në këtë pasim për Kobinan. Roca, topi godit për e ti, devijohet, më pas është Abasaj. Propumë këtë gjuajtje, mjaft e bukur, por topi shkon njasht. Ishte godit e mjaft e mirë nga vëndin nga anda e bazën. Në qovë se ajo godit e me trinë, do të merte pak trinë në jashme, do të shkon të... Do të bëhe pa mundër për Ilion Likën. Në të cepin e nga anda e tjatë për tjerit liga. Torasa në kraun tjetër për Kobinan, në yrë të zonë, gjithi Kobinan, kënafësir Kobinan, vjena e topi kërësuar brej ti dhe pretendon 11 metrës, pretendon 11 metrës, futbolistët e skuadrës të Tiranës. Më shumë duhet procesoj këtë gjyqtari që ishte shumë më pranë si se këtë gjyqtari kërësor. Gjaja është i bindur, e shojmë të përsëritur. E temi,
apo një driblim me Kristi Vangjeli dhe njëjtë valon e Temi bën gjithçka mjaft mirë edhe njëjtë valon e Temi Çelaka më pas këgjuetje por Xhallari decisiv në atë ndryrje. Decisiv Erion Xhallari shpëton Tiranën nga një gol i sigurt. Dali e mjaftë mirë Koto Belli në krahun e majt. Shikoni sa hapësirë ka Koto Belli, vjen krosimi. Largon në këtë moment Ismail Geci me pas është balon e Temi me këtë gjuetje dhe Lika bën një pritje të sigurt në këtë moment. Gjuetja dytë në kuadrat. Shëm topin në zonë, është një mundësi mjaftë e mirë për Temin. E pa besuesh me qëfar mbet në këto momente mundësia më mirë e kësaj ndeshe. Edhe ne që përshikojmë yllin nga stadiumi e pama televizit e Temi dhe duhet kishin reaguar më mirë lojtarët e Tiranës për të komunikuar njërë me tjetër për të mbyllur zonë. Tjetër mundësi për skuadrën e Tiranës, to rasa, shërbet ka lesh, shikoni në këta moment në kraun në majtë, ka e përsi në mërike skuadrën e Tiranës, a i topi në mjapje për Kobina për balë për tjetër dhe jetë, Kobina, nuk shkon a i topë, më pas është ka le, këthe në qëndër, ka godit nga këndë, një mundësi e shkëllqyë për Tiranën. E theksoja dhe për theksoj për sëri që janë shumë alturisë lojtarët e Tiranës. Ishte i pozicion mës ideal për Kobinan që me të majtën kishte pozicionin e duhur për të goditur. Ismail Geci, topi lë mjaft mirë për Elton Kale, më pas është Orasa, brenda zonë për balë portierit Orasa, më pas është Michael Ngo! Sa e lehtë gjuajtje Michael Ngo, bret portieri Gjika. E bukur kjo gjuajtje, më pas është Cooper! Gjuan dhe shënën Cooper për skuadrën e Koksit. Në minutën e 58 në Selman Stermasi zhbllokohet sfida Tirana 0 Kuksi 1. I harruar Kuksi nga lojtarët e Tiranës lojtari Cooper pas asaj goditje të Limet që shuat për goditje nga distanca portieri Liga gushtoi topin në atë zonë ku ishte Cooper dhe arriti të shënonte. Abazaj dalë mjaft mirë në këtë moment Roca 2 kundër 2 Roca avancon përpara. Gjithë Roca në hyrje të zonës provojnë një driblim në duel me Xhallarin. Shumë topin e kjo prapë, për që mundësi për e Temi, për bërtit e Temi, dhe topin që shko në rjetë, 2-0, fantastik, dhe nën e Temi, në minutën e 39, të pjesës së dytë, të skuadra e Kuksit, siguron fitoren. Qëfar goditin nga ana e Temi, e topi dhuruar, i ardhë për e Temi, ka par dalin e për Temi, Liga ka bërë një goditin mjeshtërore. Gjithsesi ishte është që theksova që Tirana do të ketë shumë kujdes me shpejtësinë e lojtarëve të Kuksit në vijën e parë të sulmit. Pesta në stolin e Kuksit. Tashmë nuk përbahet as shej pasi minutat flasin në favor të Kuksit dhe duket sikur afron më shumë me këtë fitore. Pista e Labazaj mjaft e shpejtë afro zonës edhe njëjtë Labazaj. Shmanget mjaft mirë Labazaj me pas gjuajtje me shtyllë. Së ish mundësia dhe Kavazaj. Çfarë mbet në këtë moment? Enis Gavaza, një mundësi e artë për shënuar dhe golin e tretë. Një top i ardhur mjaft mirë për Gavazën pas asaj goditje të shtyllës nga Abazaj. Tresh mundësi për Kuksin, Gavazaj. Bizë mjaft mirë Gavazaj. Shkoni sa hapësirë ka e Temi, top e shpikish për të e Temi brenda zonës, çlirohet mjaft mirë e Temi. Më pas është Lima në shtyllë sërish. Një mundësi mjaft e mirë për Kuksin për shënuar dhe golin e tretë. Me fat ekipit e Tiranës, lojtarët e Kuksit kur dalin në sulm mund të bëjnë çfarë të duan me mbrojtjen e Tiranës. Shumë Rocën. Sa pran portës shkon kjo tentativë e Eduard Rocës. Kërkohej ai ta goditë këtë faull që të mund të shënonte, ishte goditje mjaft e bukur, por që ishte jashtë kuadrat. Dali mjaft e mirë Ismail Geci gjen në Torasa në krahun e majt. Torasa eviton ndryrjen në Eros edhe njëtë edhe Ismail Geci pritë pasimi cili vjen në zonë dhe më pas është Michael Ngo, i rezistonë në sajnë ndëryrje dhe shënon për Tiranën në minutën e 94. Një gol që vjen me shumë vones për skuadrën në Bardhë dhe Blu. Ishte një gol për të përbushë dhe ato të respidat e më pashme që ku të dy ekipet kanë rritë të shënon dhe kjo gol i ngosë e përlish këtë gjë dhe janë të 4 sfidat ku kanë shënuar të dy ekipet. Provon Muqa, por këtu mbyllët gjithçka në Selman Stermasi, fiton Kuksi duke mbajtur të hapura llogarit për çështjen e titullit kampion, një fitore merituar për skuadrën e drejtuar nga ana e Orges Shejt. Me këto pamje jemi në fundin e këtij transmetimi duke ju falendëruar për mendimin tuaj. Përshëndes, bashkë miru dëgjofshim. Miru dëgjofshim. Ju përshëndes gjithë miqtë të Supersport, mirë se vini në pamjet e drejtë për drejtë nga qyteti Ballçi, stadiumi Adush Muça për këtë sfidë të javës së 32 të kategorisë superiore mes Mbylisit dhe Partizanit. Sot, sigurisht mund të jetë dita ku
Partizani mund të shkurëzohet si kampione. Edhe herë tjetër në favor të Bylës të kryet me shpejtësi. Ndreca provon të majtën. Devion Alban Hoxha. Mirë, rasti pa e rrezikshëm i kësaj sfide gjuajtje e Edison Ndrecës me të majtën. Alban Hoxha që nuk kërkon të rrezikojë. Murataj. Provon goditën Murataj. Pret mjaft mirë Alban Hoxha. Ka arritur ta devijojë topin në goditën e dytë nga këndi. I topi gjatë për para, kërkohet Qinari. Mërtason Qinari me të majtën, pret Isli Idi, çfarë rasti për skuadrën e Partizanit më i mirë deri tani. Në minutën e 14 me Ernal Qinarin. Provon me të majtën Ndreca dhe ka kaluar, vjen fatale e top në avantazh skuadra e Bylisit 1-0. Minuta e 18, Bylis 1, Partizani 0. Edison Ndreca me i të majtë shumë të fort. Arrin që të ndëshkoj Partizanin. Kalimi bukurit Qinarit. Gjithë Qinari, brenda zonës, tjetër lëvizje mirë. Me të majtën Qinari, topin e shtyllë. Nuk ka rrinë do të barazojnë Partizani në minutën e 36. Topi Malçi tek Ujka. Asimi tek Ndreca, në zonës, Ndreca godet, jashtë. Edison Ndreca është devijuar topi, do të kemi të bëjmë me goditje nga këndi. Në minutën e 63 i afrohet goli të dytë skuadra Bylisit. Ujka. Topi ka buar, ka marrë një pirë Ron Broja, ke mundësi për Partizani, pasimi tek Brown. Në zonës, Brown godet, pret, mja pirë Isli Idi. Pozicioni pa rregullt për Malçin. Vështirë zonë për Brown. Barazon Partizani. E ka çuar topin në rrjet në minutën 71. Brown duke barazuar ndeshjen. Goli i dytë në këtë kampionat për Brown. E ka dhënë top Qinari, shërben tek Cara. I thjet Cara, pasimi tek Brown, brenda zonës goditja e tij, pret mjaft mirë Isli Idi. Në minutën e 85, i shkon shumë pran golit të avantazhit skuadra e Partizanit. Peçi. E poshi, topi në Ndreca. Pronto të majtë Ndreca! Devijon Alban Hoxha. Në minutën e 93. Kje mundësi për Bylis i mërë shkuar në 2-1. Me Edison Ndrecën. Similar të Valentino Murata. E topi që mbetet aty. Arrin ta kontrolloi më pas Alban Hoxha dhe luan me shpejtësi përpara me duar. Në një kundërshtim tani skuadra e Partizanit. Teddy Cara, e kanë tek Brown. Edhe dhe kërkohet Teddy Cara brenda zonës kjo parabol dhe shkon jashtë. Shkon jashtë në goditje Teddy Carës në minutën e 93. Nga jo goditje Ndrecës tek mundësia për Bylisin në ky rast i Teddy Carës. Kërkon shumë pran golit avantajit për Partizanin. Dhe mjafton me kaq. Mbyllë këtu sfida. Nuk ka fitues në Adush Muça. Barazim 1-1 mes Bylisit dhe Partizanit. Miqë të Supersport, ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje në kampionatin shqiptar. Kujtojmë që kjo javë e 33 sjell përballë një duel interesant nga qyteti Gjirokastrës, ku luftëtari pret në shtëpi skuadrën e Vllaznis. Topi parë nga qendra vjen pikërisht për lojtarët e skuadrës së luftëtarit. Ka nisur kështu kjo përballje mes luftëtarit dhe Vllaznis. Ndërkohë ka mundësi kundërshtim, janë 3 kundër 2 lojtarët e Vllaznisë. Silvio Zogaj shërben për Gilman Likën, mundësi e mirë Lika. Shkon ngjitur me shtyllën ajo goditje e Gilman Likës. Çfarë shansi? Gurishta, mundësi e mirë Gurishta me brenda zonës, krahun tjetër është Ilir Zoga, i krosimi është i mirë dhe kjo goditje, çfarë pritje? Ka bërë në këtë moment e Aver Nol Qyrani. Mjaft i mirë rasti i krijuar nga skuadra e Vllaznisë.
Shëbehet Ryan Kraun e djaft për Dajan Shehin. Në shtuar vërtet shumë reshjet e shiu të shmën qytetin e Gjirokastrës, ndërkohë që shtë anulluar goli shumë më herët, kishtë ngritur flamur i ngjyshtari anësor, që këtu pra duhet parë se ngjyshtari kishte ngritur flamurin. Pasimi dhënë përpara tashmë drejt Sulmit, ka mundësi Rimala Xhiu brenda zonës, vjen kjo goditje, topi kontrollohet nga ana e Alen Sherit. Marku, vjen kjo goditje Markut, fantastik Rand Marku, por gjithashtu në të njëjtën mënyrë është kundër përgjigjur dhe Avernol Qyran. Ishte një goditje vështirë pasi terreni është i rrëshitshëm. Një krosimi drejt zonës dhe kjo goditje, topi përfundon në rrjet, shënon Vllaznia me anë të Silvio Junior. 1-0 është bllokohet rezultati në minutën e 39. Arrin që të gjej rrugën e rjetës në këto momente skuadra shkodrane. Edhe një tjetër Marku, 1-0, mirë krosimi i Gurishës, Zogaj, topi prekur me dorë. Çka e rregull sipas gjyqtarit? Një krosimi drejt zonës, topi që devijohet dhe përfundon jashtë. Ngjitur me shtyllën shkon ai top. Mundësi e mirë tashmë Silvio Zogaj. Von pasimin për Silvio Junior, porta e boshatisur dhe kjo goditje shkon në rrjet jashtë me çfarë shansi në këto momente për Silvio Junior, fantastik Zogaj me atë pasim të dhën. Tjetër mundësi për lojtarët e skuadrës luftëtarit, këtu ka një faull të shkaktuar në sulm. Edhe një tjetër ndërhyrje ndaj Renato Malotës, ishte Mehmet Lari. Ka dhe karton të kuq për Renato Malotën. Ndëshkohet me karton të kuq Renato Malota. Duhet këtë thëndë një fjalë më shumë, do shta mbërtës i Vllaznis. Vjen vërshëllima e Rogers Muskës, mbyllet gjithë shka në Gjirokastër mes luftëtarit dhe Vllaznis 0-1. Ne vim në fund në këtë transmitimin, nderuar miq. Unë i falenderoj për vëmendjen, bashkë takofshim. Laçi kërkon rikthimin tek fitoria, teksa përballë ka një nga dy skuadrat që tashmë kanë prerë biletën drejt kategorisë së parë. Sigurisht nuk është një duel midis të barabardhëve, por në këtë kampionat me shumë surpriza, asgjë nuk është e sigurt. Ju përshëndes miq të Super Sport, ju uroj mirë se ardhjen. Jemi në këtë përballje e vlefshme për javën e 32 të kategorisë superiore, Laçi Flamurtari. Bëhet gati për t'i dhënë startin kësaj sfide. Kilian Nwabueze shkelmon topin e parë. Shehu, lëviz mirë. Shmang dy kundërshtar, Julian Shehu. Pasim tek Fangaj. Spostohet drejt qendrës, Abdurrahman Fangaj drejt Regi Lushkes, pret Xhixha në zonë Xhixha, një kundër një. Gjuajtja Xhixhës. Fare pranë golit. Fare pranë golit skuadra e Laçit. Redon Xhixha. Tusha, shmang dy kundërshtar, mjaft mirë Injo. Shkakton faull Tusha dhe ndëshkohet me karton të verdh. Është e kuqe, është e kuqe. Prishet tu sfida. Për numrin 77, minuta 22. Karton i kuq. Një tentativë dhe qojmë këtu, ndalet loja. Ndalet loja, ka parë një faul. Nuk vlen goli. Cungu që nuk është dakord me këtë vendim të Beqirit.
Provon Deliu me këtë krosim, Gjigja, ka një ndërhyrje të Gocaj, penalti, ka penalti, e ka shkaktuar Olsi Gocaj, ndaj Redon Gjigjës, kartoni verd, minuta e 50, niset, Nua Bueze, për bal Moçkës, Nua Bueze, 1-0, zhblokohet sfida, minuta e 51, Nua Bueze, larg zonës, Nebiu rikuperon dhe jep mundësi në Hoxhajt. Hoxhajt dhe Ribaj, pasimi për Andi Ribaj, në gjuajtje Stazhilla. Arrin dhe evitoj një gol të sigur Dmitri Stazhilla. Krosimi për Pjeshkën, Shtylla, vion aksioni Pjeshka, provon sërish drejt Ribajt. Kapiteni qefton më pas në këtë gjuajtje Nebiu. Finde e ti me të majtën më pas, gjuajtja është shumë largë. Qfar mundësie për flamurtarin? Shtylla i vjen në ndim Stazhillës dhe Laçit nga pësimi golit. Edhe njerë Deliu, shkel topin. Hoxhaj, kapsir, Ardit Hoxhaj, kjoj gjuajtje, 1-1. Ardit Hoxhaj, e pa besueshme qfar ndodhë në Laç. Minuta 62 kërkon kombinim me Rapo Gjigja, pozicion i shirejut Gjigja, ka pritur Moçka, çfarë pret Moçka, nuk i beson syve, Redon Gjigja, pikërisht tek pika e bardhë dhe penaltis, Rapo, Nua Bueze, ju në zonë, Nua Bueze, Moçka, edhe njërë tjetër, luaja që nisë me shpejtësi, Fangaj, provon këtë arkim, topi është aty, Ignjatovic, kjo gjuajtje, tjetër topi dhe vjuar Deliu, e qonë në krah Turkaj, krosimi Nua Bueze, në qëndër Gjigja, kravur i ngritur, nuk vlen goli. Pozicioni pa regull, por, qëfar mundësie, Lushkja, kërkohet Nua Bueze, sërish Moçka, topi dhe Gjigja me kok, vetëm rrjetë jashme, shpëtim Moçka, pret gjithçka që i vjen, këtë krosim kësa e radhë është Ilar Turkaj! Arrit dhe realizoj, Rudolf Turkaj. Minuta e 77. Vjen kë gol i dyti sezonal për Turkajn. Greca mbështet bivendose, dërko dhe Fangaj Greca. Fto pikrish Fangaj në pasimin në qëndër. Lushkja, kjo gjuajt e qfar unë bet. Regi Lushkja pa besueshme. Donald Rapo, finte, Shmang, Kreshpën, më pas Shmang dhe Balila në Gjigja, pasimi për prengën, ka pritur Moçka. Minuta e 87. Greca, përvon avancimin, Greca, lë pas Hoxhaj, Greca, i afrohet fundores, Greca, topi në qëndër, pret Moçka. Nuk arrin Fatmir, prenga i realizoj golin e tretë, e kësa luet minuta e tretë dhe fundit. Kërkon hapësirën për të krosuar, e lë për Grecën, topi pas, Regi Lushkja, që nëse do të ketë ko për një aksion të fundit, Lushkja, kjo gjuajtje ti, i afrohet, golit të tret, dhe të gjuhet vërshëllima, e Ardian Beqirit, dërgon skuadra dhomat e zhveshjes me Laçin, që merë një fitore me vuajtje, me shumë vuajtje, sigurisht minimale 2-1 ndryshe nga çka kishte ndodhur më parë.